Dhe ja ku jemi sërish në studio, mi shtë dashur, pas që pam një kronik, një loj reportajë, ta quajmë kështu mbi jetën dhe veprën e Hillary Clinton, një grua vërtet e aftë, një grua vërtet e zoja, cila që në rinjën e saj ka filluar të meret me vepra humanitarë dhe qëllimi saj vetëm ka qenë të njëmojnë në fakt të gjithë njërezit të cilë kam pasur nevoj për të, në veçanti personat të cilat kanë pasur dhe janë ndë ndështë në aftësi të kufizuara. Pa umbur shumë kohë, me ne në studio kemi edhe mysafirin për sotë dhe pikërisht është Lirim Jusufi me cilin do të bisedojmë mbi pikturën dhe ekspozitën e ti të parë apo të fundit, tani ai do të na zbuloj të gjitha vetë. Jusuf, mirë mëngjes dhe mirë, Lirim, mirë mëngjes, mirë se na erdhe. Mirë mëngjes, mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Faleminderit nga ana jote, për arsye se di që është hera e parë që shfaqesh në televizion dhe ne kemi nderin në fakt që kemi marrë në flamurin ta quajmë kështu dhe je pjesë e jona për të diskutuar mbi aftësitë tua në pikturë krahas moshës që ke. Po fillimisht do doja të na tregosh diçka për ty, sa vjeçarje, ku mëson dhe kret këtë pjesë njëherë. Jam i fshatit Hotel, komuna Likovë. Jam nxënës i shkollës së mesme komunale Ismet Jashari. Ta që kam mbaru vitin e dytë, jam 16 vjeçar. 16 vjeçar dhe i afti i vërtet në pikturë. Do doja të dim, në fakt edhe për atë arsye dhe je këtu të flasim mbi pasionin tënd që ke për pikturën, si erdhi deri te kjo ose çfarë të shtyr që piktura të jetë pjesë e jotja, sa kohë ka që merresh me këtë? Me të vërtetë dua artin. Prej në fëmijëri e kam dashur. Lodrat e mia kanë qenë lapsi dhe fletat e vizatimit. Nuk është se kam trashëgimi nga prindrit ose gjyshrit, po e falenderoj Zotin për këtë dhunti, dhe tash sa më shumë që vazhdoj, aq më shumë e shoh veten më mirë. Do të gjejmë veten vërtet në pikturë. Pikërisht këtë edhe kisha në plan të ta parashtroj këtë pyetje. Ke diken në familje, qoftë të afërm, të largë, i cili merret me art apo? Të largët, po. Ja. Të largët, po. Po, mirë, po, inspirimi vjen vetë ju nga të. Çfarë të pëlqen të piktura është më tepër, Lirim? Ku e gjen veten më tepër? Më pëlqen gjithë shka, po më shumë e shoh veten portretet. Mund të them se 90% e vizatimeve janë portrete që i kam vizatu. Po kanë mundësi edhe shikuesit tanë të shohin për arsye se ne ke sjellur disa piktura, po e kemi edhe prapavijën të cilën do ta shohin vetëm pas pak edhe shikuesit tanë me aftësitë tua në fakt dhe të gjitha ato që ti ke arritur të pikturosh, ndoshta nuk janë të gjitha, po disa prej tyre. Dhe tani e kemi edhe pikturën në mur. Do thotë vizatosh, vizaton edhe në mur. Po, kjo është piktur të shkolla e mesme në mur. Aty ku edhe mësën, apo? Po, në një. Këtë janë fotografi nga ekspozita. Ekspozita për të cilën do ndalem i vetëm pas pak, po sa është i vështirë realizimi i pikturës në mur? Është pak më e vështirë, sepse ka dallime edhe për nga ballësia për vizatimeve tjera. Kështu, edhe nuk vizatoj shumë shpesh. Në mur? Po. Duhet t'je dikush që ndoshta vërtet i afërt të cilin ndoshta do t'ja kishe bë një pikturë në mura. Po. Si në këtë rast në shkollë që e ke mund. Ndërkohë në studio për shohim edhe këto piktura dhe unë jam i habitur sa mirë janë realizuar. Sa ko të merë një pikturë, si është procesi i realizimit? Ashtë vështirë në fakt për ty, a mendojsh gjatë ose... Nuk është të vështirë sepse e bëjmë me dëshirë këtë punë. Përshimë, e ke pikturuar në këtë rastu në shofërba Luanin. Sa kotë ka marrë vizatimi së njëjtës? Në 4-5 orë, 4-5. Do të të është një pjesë që nuk e keshë në vështirë. Në valet saj kushtoj rëndësi. Po, saj kushtoj rëndësi dhe realizohet. Të pëlqen më shumë të pikturosh në mur, apo këto pikturat që e kemi këtu? Jo, këto pikturat që e kam kështu. Do të të në mur e ke pak më? Pak më të vështirë. Vështirë, ndështë atë se të merë shumë ko për atërsi. Êshtë ka shumë lodhje. Po, është edhe lodhje. Do doja të ndalëshim tek ekspozita e fundit, Lirim. Êshtë ekspozita jute e parë? Po, është. Ku unë bajtë, si realizua? Ekspozita unë bajtë të Palati i Kulturës në Kumanovë, Trajko Prokopjev, në 4 prill,
Ka pas vizatime që i kam vizatu edhe para 2 viteve ose 1 vjet, po rëndësinë që kam... I ke përmbledhë të gjitha. Po, rëndësinë që ja kam kushtu më shumëti, janë është ki viti i fundit. Kështu. Dhe e falenderoj profesorin tim që më kanë ndihmu shumë për këtë ekspozitën, e ka organizu, po edhe ashtë e ekspozitës më ndihmu një gjithë herë, edhe për shdo rast që kam nevoj më furnizon për këtë. Dhe ne përshëndesim shumë nga këto. Sa gjenë mbështetje për krahje nga prinderit, nga familjarët e tu për këtë aftësitën dhe në që e kejtë? Shumë nga familjarët, sidomos kam edhe familjarët që janë jashtë vendit, në Gurbet, ato për suksesin që kam arritë me këtë ekspozitën, ato janë gëzu njëjtë me mu, kështu edhe nga shoqëria janë gati për çdo rast nevoje për mu. Sa kishte të interesuar në ekspozitë? Kishte shumë njerëz që erdhën e vizituan shokë tu, pa tjetër që po edhe njerëz në do shtatë të cilët kanë qenë vetëm ti? Nuk ka pas shumë marë që sa kam pritë, po ato që i vlerësojnë e ma shumë, ato ishin. Pas ta i kanë ardhë se ka qenë edhe koha pak e pa përshtachme atë ditë. Ndo shta në ekspozitën e radhës, të cilën besoj që do të kish. Besoj. Nuk do të ketë ndo një munges të njerëzve të cilët do t'jem pjesë e ekspozitave tua. Lire më planifikon edhe më tejtë vazhdo studimet, shkollën në këtë fush? Po, planifikon. Do t'i përkushtohesh artit, është profesionit të cilën e ke vendosër, apo jo? Prej cilës mosh e ke vërejtë që je jaftë? Si që cek edhe ma herët, prej në fëmi ri, po para 4 vjetëve në klasë 7 e kam zbulu vetën në portrete, edhe për atë herë ka fillu me më furnizu mësusi fillores me lapsa profesional, për atë herë kam fillu ma seriosisht me morë këtë pasion. Do dojë të ndaleshim të garat. Ke qenë ndo njerë pjesëmarës në ndo një garë, për asuje se të kesh ka shumë aftësi dhe mos kesh pjesëmarës në garë, është më katë? Po, kam qenë gara 3 herë kam morë pjesë, 2 herë në shkollë fillore, njerë jam kanë klasë 7 dhe kam fitu vendin e parë, njerë në klasë 8 kam morë qmimin si talent i daluar, pas ta i vishin vendi i parë i diti i treti, edhe ta është në vitin e ditë pat gara komunale, mes komunës Likovës dhe Kumanovës dhe e fitova vendin e parë. Si ndje? Shumë, shumë mirë. E është gëzima për e? Po, shumë. Ndërkohë që me zhvillimin e internetit në këtë kohë, dësha të pysë, a i shpërndan pikturat e tua në Facebook apo në rrjetet sociale? Në Instagram. Si janë like? Pikturisht shumë pritjurë edhe në internet i ka marrë, ishin disa që mi ke dërgu, të tjerat i kam ullumtuar vetë pak dhe kam arrit të gjithë në profilin të më. Në Facebook shumë pak, ta shpi ekspozitës jam publiku këtë, aty jam... Në Facebook, po. Dhe kanë mundësi edhe të shojnë edhe shikuesit tanë, do të pjesëmarës kanë qenë shoqëria, njerës më të rritur, prente të ishin? Po. Si undjen? Undjen krenara, për ja? Po. Je në moshë shumë të rejë dhe kjarit ta kesh ekspozitën të ndetë parë. Por arsye se ka njërës ndoshta që me vite, janë piktorë, meren më artë, mirë po, ju duhet shumë më te për kohë për të qenë pjesën dhe një ekspozitën. Ke ndo një piktor idhull që e ke? Që e fanë si dikujtë? Ndo një piktorit famshë? Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Se da piktorit i të pëlqenë më te për? Dhe një? Cila pikturit i të përqenë? Mona Lisa. Normal, ajo. Ajo gjithë ju përqenë, ajo. Të gjithë, po, qëfar kupton në atë piktur, kur është e ti, personalisht? Qëfar është ajo që tërheq në atë piktur? Ajo është që smujtët me bo më dikush njëjtë si aji. është diçka shumë e vërqenë. Fenomenale. Po, vërtej që është një pikturit cila ka bërbuj dhe nuk ka, në është atë temi, vend ku nuk njipet piktura e Mona Lisës. Edhe sa më tepër që kalojnë vitet, ardhës duke ta që më tepër edhe më bënë buje nde ajo piktur. Ska mosh, ska gjenerat që nuk e din Mona Lisën. Bashkë në studimet e cilat duan të zbulen sekretet që fshe kjo piktur. Në përgjimësi ka fakte sekretet e cilat vinë pikrisht për pikturën e Mona Lisës. The që ke marrë pjesë në gara, në të ardhëmën, ka ndë një gara e cila është caktuar prej tani ku do t'jesh pjesë marrës ti? Jo,
Tani për tani, jo. Çfarë do të kishe porositur ndoshta moshatarët tu, ata që e kanë pasion artin, po ndoshta që nuk guxojnë ti përkushtohen? Mendoj që ka dikush që e ka talentin, po nuk e ka zbuluar se s'ka provu me... S'ka provu ta... Po, s'ka punu. Ta hedhë në letër. Po, ta provojnë. Le ta provojnë, ashtu është edhe pikërisht duke shfaq talentin që ke, shfaq edhe ndoshta tek të rinjt atë si rast yt, tash sigurisht e dikush e i moshës të ndosh duke na parë, duke na ndjekur dhe për momentin inspirohen nga ti dhe pse jo, mos të bën edhe ndonjë ekspozitë apo ta provon të pikturoj. Ke ndonjë pikturë që e ke më të veçantë? Të veçantë? Jo. Të gjitha janë veçanta për ty? Po. Ka është një sigur të pysish diken cilin të nëzë është i preferuarin në një profesor, të gjithë janë të njëjtë për profesor. Sidomos kur ke 4-5 orë që investon të ka jo piktur, nuk mund t'i ndash asë njërë. Mund t'i ndash. Familjarët tu, sa e ke ndështat se ne, dim zakonisht, a mund t'ma bësh një piktura, mund t'm pikturosh mund, më bësh një portret mund të lodhin, ndështat me këtë pjesë, apo? Shumë. Mund t'a afërmit në vizatime në shkollë? Dhe të të kërkojnë nga ti portreta, apo jo? Sa e ke të shtirë, të thua shion, ndështë, apo nuk të thua jo? Shumë e kam shirë. Ju thomë po, pas taj prisin. Presin, presin, kur të dvje rava ti. Po. Gjithmonë, kur ka në familje dikush është i aftë, për ndonjë gjëtë, gjithë e dim se e kemi pagat pjesën ku maltretojme nga ta, mund të më bësh edhe mu, mund të më dikë mësh edhe mu. Që ndodhë shumë shpesh, kjo. Ndodhë shpesh, apo jo. Po e bënë me knasi, po, shpërëtohet. Nëse ka edhe në shkollë të ndërlidhim një rast ku je aftë në ndonjë lëndë dhe një familjarë ju të vjenë dhe të kërkon di mund të mdimo shumë në këtë pjesë për ashtu e se mendoj, oke, ndihmo njerë dy, po di ndo njerë të timponohen atë qëtej përsa edhe të lodhin apo ju. Ka ardhë një moment që ke thënë jo falim derit nuk mundem ta bëj për sot ose? Po, normal. Ka, se kur edhe ke thënë ja. Tash besoj që shkuesit i shojnë edhe piktura tua në prapavi, po do doja të di se qëfar plane shkejnë në të ardhëmën, qëfar prisim në të ardhëmën nga ti? Të ardhëmën du të filloj me ngjyra, piktura me ngjyra. Ke provuar në njerë bësh piktura? Ka provu, shpresoj se nuk e kam të shtirë. Dhe ne të dëshirëm suksesin të gjitha fushat të artit ku ti do të fokusohesh. A ka ndë një vend që do të kishe dashur të shkosh dhe ti ekspozosh piktura tua? Po. Cilë është ti? Francë. Në Francë, apo jo? Po. Jemi edhe ne, ba. Po. Në shkëm në Francë. Do të vim ne, do të gjirojnë në Francë. Këto piktura që i shfaqen në ekspozit janë për shqitje ose me ndonë t'i shesish? Jo, ka që janë të shqitme. I ka morë për mi ekspozu, atjerët janë familjarë edhe atjerët që i ka mba për tjef. Njerës të cilët kanë kërkuar nga dhe jote. Në riu lirim, unë të dëshiroj suksese, nuk do të kisha dashur të të mbaj më të ipër, edhe shpresojmë që rradhave tjera, do të kemë një biset më gjatë, do të bisedojmë bi gjera të tjera të reja nga ana jute, dhe gjithat e mira dhe vetëm suksese në të ardhë. Faleminderit.